Gazetari serb dhe ish antari AKI-s Bojan Bozovic ka paralajmëruar se do zbuloj sekretet më të mëdha të veriut Kosovës. Bozovic përmes një shkrimi në Facebook ka shkruar se do të informojë njerëzit për gjithçka që ka ndodhur dhe do të ndodhë më tej. Matej ai sipas tij, pas raportimit se do të bëhet e saj ti nuk varet nga ai, por nga njerëzit që udhëheqin vetë Kosovën. Këtë fundjavë do zbuloj sekretet më të mëdha të veriut Kosovës, gjithçka që ka ndodhur dhe do të ndodhë. Ende nuk ka vendosur në cilin televizion, por për këtë do t'ju informoj, thot ai. Këtë herë nuk do të ketë vetëm intervista, por edhe dëshmi, miliona prova të mbledhura gjatë 12 viteve. Çfarë kanë bërë, çfarë kanë mbijetuar, dhe sa mund të jetoj pas asaj interviste nuk varet nga unë, por nga njerëzit që do të udhëheqin Kosovën, ka shkruar më tej gazetari serb dhe ish antar i AKI-s, Bojan Bozovic.